Kjo është pamja e qytetit Vlorës këtë të diel. Qyteti bregdetar është zgjuar në pushtetin e ujit. Reshet e rëna gjatë mbrëmjes me intensitet të lartë ka bërë që një pjesë e mirë e qytetit të përmbytet. Situata paraqitet problematike në njësër rrugësh, lagjësh dhe biznesesh të zonës. Më konkretisht, problem betet lagja 28 nëntori, Pavarësia, 1 maj, si dhe zona e Skelës, të cilat janë mbuluar nga uji. Edhe pse hidrovori ka punuar me kapacitet të plot, ai nuk ka mundur të përballojë situatën e rreshjeve të pazakonta për muajin maj. Ndërkohë punojësit e bashkisë janë përpjekur të ndërhyjnë për pastrimin e rrjetit të kanalizimeve. Niveli i ujit në disa rrugë ka shkuar deri në 50 cm, çka ka vështirësuar qarkullimin për mjetet dhe kalimtarët. Situata problematike duket se do të vijojë, pasi moti parashikohet me rreshje edhe në fillim të javës.